Shëndetje Azem, faleminderit shumë për pyetja. Jam vlen bashkëpunimi me AliExpress. Të vërtetën, zotëri i nderuar, më para kjo ka qenë e vlefshme fillim fare, domethënë kur ka pas pak që janë marrë me AliExpress, a do thotë që nuk ja vlen ende, ja vlen, por i ka ato të mirat, po edhe ato të këqijat. Kur thon të mirat, në atë aspektin që gjejnë produkte të lira, edhe bilis më mirë është me bashkëpunu për shumë me Alibaba. Pse? Se mundesh me porosit produkte për Alibaba në bulk, të me thonë me shumicë, edhe i merë në shtetin ku ti jeton. Sidomos nëse i shtetë evropian është më mirë shumë. Pasi që i merë atu, i ripaketon vetë personalisht edhe fillon t'i dërgosh të me thonë diku tjetër. Mënyra më e mirë është që me hop një dyqan në shtetin që ti je, dyqan mënyrë fizike ju online, edhe pastaj do të thon këto produkte miru me shit. E keqja soi është se shumë herë vënohen jashtë kohës së saktuar. Për shembull, nëse lën ti për 30 ditë me shit me dërguat produkt, personi që e blen prej teje vanon ky produkt më shumë se 30 ditë, ai ka do të thon çdo të drejtë ligjore, flas në bazë të websajt rregulla dhe të thotë që këta i kanë AliExpress të gjitha tjerat apo edhe eBay apo kudo që ti shet. Me marë parot në brapë, që do thëtë si nëse produkti shkon pastaj, atëre jetë produkti folës ati personin. Shtu, këtu kanë hosa të problemet, po nëse ti vërtit komunikon me diko drejt për drejt, bashkëpunon me të, edhe i thua që produkti duan ko, edhe gje mënyrën e dërgesës që është me shpejt, sepse ki mënyrat të ndryshmet e dërgesës, atëhere ke mundësi me orë dhere të një bashkëpunimi mirë. Për ndryshe, thonë vërtitën është pak së e fështirë, kam dëshirë t'jemi drejt për drejt, jo t'gënje e për diçka, mbozë asoj që unë e di, ka edhe vështirësinë e vete, por duhet të gjetë një produkt që është i mirë, që është i kërkuar, edhe që është produkt i ri që nuk është shumë treg. Nëse këtë mund t'a bësh, atëherë ka profit nga kjo. Faleminderit.